Dëgjojmë profesionistën Rjolca Myftari, eksperte e zhvillimit, e cila këtë herë do të orientojë prindrit, por edhe kujdestarët, se si të nxitin të folurën korrekte tek fëmijët. Nxitja të folurit tek fëmijët është një nga misionet më të vështira të prindërve, edukatorëve apo edhe kujdestarëve. Për shkaqe të shumta, shpesh një fëmijë duke dashur të ndihmojmë, ndihkojmë tek e kundërta, pengojmë zhvillimin e tij. Vjollca Myftari, mësuese eksperte e zhvillimit, rendit hapat e parë që çojnë një fëmijë drejt të folurit korrekt. E para, kur je përballë fëmijës, duhet të jesh etalon i komunikimit. Do të thotë që gjestet që përdor gjatë komunikimit, fjallën që përdor gjatë komunikimit, arsenalin e fjallëve, po themi repertorin e gjërë të fjallëve, duhet pa diskutim të jetë i një gjuhe të pastër letrare, largë jargoneve, largë dialektizmave, pavarësisht se ai s'mund të shpëtoj dot ndikimit të tyre, se varet nga vendi ku jeton. Pjesa tjetër më e rëndësishme është zbatimi praktik në teren. Etapat e rritjes së fëmijëve shoqërohen me karakteristikat e zhvillimit psikomotor, ku bën pjesë edhe folura. Cilat janë karakteristikat që duhet të analizojmë tek një fëmijë? Që ta nisësh punën mbar, unë mendoj që ka një start. Në momentin që fëmia vjen në institucion, duhet patjetër syrin prejt i profesionistit, i mësuesit, edukatorit, duhet të studioj, të analizoj situatën dhe çfarë të dhënash ka për momentin fëmia. Në raport me moshën, sepse ka tregus të zhvillimit të moshës. Taza, një vjeç, fëmia duhet të ketë thënë fjallën e parë. Pastaj, fillon dhe shton fondin e fjallëve, por nuk i lidh dot. Në një fazë të dytë, fillon dhe t'i lidhi t'i kombinoj duke krijuar në fillim fjallën fjalli, pastaj fjallin me dy fjallë, pastaj fjallit e shkurtra, pastaj e zgjeron gjatësinë e fjallis, pastaj mëson që të zgjeroj dhe leksikun e gjuhës, fjalorin, repertorin e tij, duke mësuar kuptimin e fjalëve. Megjithse, nga studimet, fëmia e mëson kuptimin e fjalëve më herët se sa ta shqiptoj. Dhe në momentin që ne kemi në dorë situatën e zhvillimit, nivelin e zhvillimit të fëmijës, ne fillojmë dhe të veprojmë. E studiojmë si fëmijë, i njohim stilet e të nxënit, e kuptojmë që ky fëmijë është i prirur drejt gjërave pamore, po themi, drejt gjërave dëgjimore, drejt gjërave kinestike. Dhe fillojmë që të gjejmë atë metodë e cila funksionon për fëmijën ose për grupin e fëmijëve. Dhe këtu e organizojmë punën në grup të madh, në grup të vogël dhe punë individuale. Janë disa praktika të përditshme që organizohen në mënyrë periodike. Po themi, biseda është e pa diskutueshme që duhet të bëhet çdo ditë. Në bisedë, fëmijët mësojnë rregullat e komunikimit. Po ndërkohë, kthej një përgjigje, artikulon dhe kur bëhet fjalë për fëmijë 3 vjeçar, një pjesë e mirë kanë si të them, ndonjëherë pa aftësi për të prodhuar qartë dhe sakt tinguj. Dhe puna jonë fillon që këtu, që kur fëmijët shfaqin problematika në prodhimin e tingujve, ne duhet të nxisim dhe të mos pranojmë në modelin më të mirë variantin e ti duke i ngrën ose duke i rëzuar në njëherë tingujt, por duke i ndihmuar dhe i paraqitur një model, modelin më, po themi, të duhur, ashtu si kurse ai duhet të flasë qartë. Shkelja e caqeve të përkëdheljes apo teprimi i të folurit si bebe janë armiqtë e curisë të folurit. Tek pjesa e komunikimit në familje përfshihet edhe e folura mamësore. Mamaja nuk për te dashurisë që ka, është e prirur të flasë me gjuhën e fëmijës. Kjo e folur i shkakton një vonesë, i shkakton një lloj problematike që i duhet një kohë e gjatë për të korrigjuar, sepse ai ende nuk di të ndaj që është gabim. Vetëm në momentin që fillon të ndjejë inferioritetin në grup, me shokët e tjerë, një lloj pa aftësie për të përgjigjur pyetjeve, një lloj pa mundësie për të qenë në nivelin e shokëve dhe fillon të ndjejë atë pjesën e diferencës,
aty pastaj i ul vetë vlerësimin fëmijës. Prindrit shpesh ndodhen përballë nevojës për të nxitur të folurin tek të veçlit. Si duhet veprojnë ata? Fjala është shumë e rëndësishme, por në një komunikim, më shumë se sa përmbajtja e fjalës tek prindi, është shumë e rëndësishëm intonacioni që përdor. Është shumë e rëndësishme gestikulacioni. Nëse një fëmijë, nëse një prind e thot fjalën shpejt, pa ia dhënë rëndësinë, pa i dhënë kuptimin, përdor jargonin, fëmia do të bëjë të njëjtën gjë. Prindi duhet të flasë qartë, sakt, përveç kësaj duhet të bisedoj, duhet të ndërtoj një lloj komunikimi, një lloj dialogu dhe fëmia patjetër që do të instaloj atë pozitivitetin në këtë fushë të modelin më të mirë të komunikimit që ofron prindi. Kur bëhet fjalë për zhvillimin e të folurit, nuk ka shanse që mund ta ndihmosh duke e detyruar, duke e sforcuar, duke e shpërblyer, duke e ndëshkuar, apo duke e mbikëqyrur. Absolutisht që gjuha nuk ta jep këtë mundësi. Nëse ne krijojmë një terren nxitës, për shembull, të tipit, mjedis social i shëndetshëm, është djepi i zhvillimit të gjuhës. Nëse izolon fëmijën brenda një telefoni, dhe fëmija flet, kënaqet dhe është në një veprimtari pasive, ai nuk ka asnjë lloj interesi të zhvillojë të folurin, sepse është zhytur në botën e vet dhe po e merr kënaqësinë. E gjitha kjo çon në vet izolimin e fëmijës. Dhe duke u vet izoluar, fëmija e gjymton komunikimin, duke gjymtuar komunikimin, zbeh të shprehurin. Duke zbehur të shprehurin, ndërpret bashkëveprimin, komunikimin me bashkëmoshatarët, me të tjerët përreth, kështu që ai fillon të provojë pastaj dhe pasojat e adoleshencës kuriten, sepse origjina e shumë problematikave që shfaqen në një mosh të më vonshme, po flasim adoleshenca që është pranë, e kanë origjinën në këtë periudhë. Një këshill praktike që do lehtësonte punën e të rriturve, por njëkohësisht do çonte përpara zhvillimin e komunikimit të të vegjëlve. Kam një këshill për të gjithë prindrit. Për te angazhimeve të përditshme dhe lodhjes që keni, unë ju rekomandoj që të tregoni një vëmendje të jashtëzakonshme, sepse shumë problematika anashkalohen vetëm nga mungesa e vëmendjes tuaj.